vërtet kovendit. Një sugjerim për qeverinë, ndoshta ata nuk do të marrin sugjerimin tim si deputet kovendit, po unë e kisha ftu ministrin e rendit dhe policinë që kompetencat rreth hetuesisë për vrasjen e policit edhe për plagosin e policit të tjerë t'i marrin vetë policia e Kosovës, mos t'ja lanë në kompetencat e uleksit. O shumë më rëndësi se hetuesia dhe ndjekja e këtyre kriminelve të bëhet prej autoriteteve vendore. Se në qoftë se kjo mbetet në kompetencën e uleksit, do të mbetet vetëm në letër, hetimet do të vazhdojnë dhe isa uleksit do të shkon, edhe kriminelle do të jenë të lirë. Sugjerimi im i dytë, ose propozimi im i dytë është për kryesinë e kuvendit. Mendoj që është koha se kryesia kuvendit të thret një seancë të jashtëzakonshme, me dyrt mbyllura, ku gazetarët nuk do të ishin prezent, edhe monitorus do të ishin prezent, edhe stafis do të ishin prezent. Në këtë seancë të jashtëzakonshme, sugjeroj që të ftohen presidentja e vendit, drejtori i Agjencisë Kosovare të Inteligjencë, drejtori i policisë në qoftë se ka, komandanti i FSK-s, këshilli i lartë i sigurisë në qoftë se ekziston. Mendoj se një seancë me dyrt mbyllura, ku ne si deputetë dhe përfaqësues të popullit nuk do të bënim marketing politik, po do të ishim konstruktiv, e sidomos në këtë moment kur ka një farë uniteti politik rreth zgjidhjes situatës edhe krimit tërësisë territoriale të vendit, i shkon shumë më rëndësi një seancë jashtëzakonshme, ku ne do të dalim me konkluzione konkrete, pa marketing politik edhe njëherë po thëmë, edhe mendoj se edhe forcët e policisë, FSK-ja, gjithë aktërt e sigurisë në Kosovë do të ndjenim ma mirë, kur ne në një seancë me dyrë në bëllat do të mbrinim unitet gjithë komtarë edhe do të kishim pështetit. Mendoj se gjithë e dim se edhe se po përpjekim mësë me bo marketing politik, e arsyja pëse unë nuk do të ja vrejtit e mija për kohën, mënyrën, metodën, se jënë të shumë të arathasaj që a ka ndodhë, po për hirtë të unitetit politik, për hirtë në pështetjes atë june që janë në vitë frontit sëtë dhe rëzgojnë jetën e june, unë nuk do t'i bëjë këtë vrejtje, këtë vrejtje do t'i bëjë vetëm atëherë, ku do t'bohat një seancë me dyrt në bjullura dhe nesit deputet, do t'i sqarojmë shumicën e gjanave pa marketing politik. Falënderit shumë edhe ftoj për një unitet t'il politik dhe isa Kosova që gjenën këtë situatë t'jash zakonshme, edhe pse shumë deputet të thanë se nuk është t'jash zakonshme, vetë niveli në qëfarë është këfori, niveli gëtë shmejtës matë ljarët këforit edhe të shtetit sërë të rëgënë se ne jemi në gjendit jashtë zakonshme, duhet të veprojmë si t'il. Ne jemi në gjendit jashtë zakonshme, shtetit Kosovës duhet të veprojmë në unik edhe i përbashkët me imbrojt tërsin të teritorialit dëndit. Falënderit shumë.